O Zot i dritës dhe i fjalës, na ruaj gjuhën e nënës. Se me të të kemi thirrur që nga agimi i parë. Në shqip u ngrit lutja e parë, në shqip ra loti mbi dhe, Zoti na dëgjon në çdo gjuhë, por zemra flet vetëm në një. Në shqip u fal gjyshja ime, në shqip u drodh çdo shpresë. Edhe kur fjala u ndal në gojë, në zemër s'u ndal kurrë. Në Vevçan, kur zbardhte agimi, prifti fliste shqip, si burim që rrjedh i pastër, si mal që s'e thyen askush. Fjalët ishin dritë mbi fytyra, lutja ishte frymë në gjoks, se populli i thërriste Zotit me gjuhën që kishte në koks. Në Velesht mbi kodër të qetë ezani ngrihej butë dhe hoxha në shqip i lutej Zotit të njëjtë me shpirt. Dy besime një popull, dy rrugë një zemër, një gjuhë që lidhte qiellin me tokën dhe me njeriun. Në shqip u ngrit lutja e parë, në shqip ra loti mbi dhe, Zoti na dëgjon në çdo gjuhë, por zemra flet vetëm në një. Në shqip u ngrit lutja e parë, në shqip ra loti mbi dhe, Zoti na dëgjon në çdo gjuhë, por zemra flet vetëm në një. Por erdhi prifti nga veriu, me libër e me urdhër tjetër, dhe fjalët e Zotit u bënë të huaja për këtë vend. Bog zëvendësoi Zot, blagoslov mori bekimin, dhe lutja u bë ftohtë si guri pa kujtim. Fëmijët harruan mirëmëngjes, mësuan dobro utro, por gjyshja në heshtje lutej në gjuhën që s'e tradhton, se Zoti e di mirë zërin e nënës që qan, dhe njeh çdo fjalë shqipe që del nga shpirti i vrarë. Ura. Urë emocionale. Edhe kur na e morën fjalën, nuk na e morën besën, se gjuha e zemrës nuk regjistrohet në letra. Në shqip u ngrit lutja e parë, në shqip do mbetet për gjithmonë. Edhe kur goja hesht nga frika, zemra shqip i flet Zotit tonë. Vevçani dhe Veleshta, dy rrënjë një trung, pinë nga i njëjti burim, kujtesën që s'thahet kurrë.